Burgu i ndërtuar në rreqtë të Shkodrës duket se do të jetë institucioni kryesor ku do të akomodon të dënuarit shqiptar që do të transferon nga Italia. Burime nga Drejtoria Përgjithshme e Burgjeve kanë bërë me dije se kanë kapacitetet mjaftueshme për të përballuar kthimin e të burgosurve, sipas marrëveshjes së diskutuar mes dy kryeministrave, Edi Ramës dhe homologut italian Conte. Nga të dhënat zyrtare deri me 30 shtator të 2019-s në burgjet italiane vuajnë dënimin 20.225 shtetas të huaj, të burgosurit shqiptar përbëjnë 12% të numrit përgjithshëm të tyre. Por nga numri ata rënditën të dytët pas atyre me komsi marokene, deri në fund të shtatorit 2019 në Itali janë 2.429 burgosur shqiptar, 18 për të cilave femra. 627 burgosur shqiptar, mes të cilve 12 femra vuajnë dënimin e tyre përfundimtar, 795, mes të cilve 6 femra janë në pritje të dënimit përfundimtar, 7 shqiptar vuajnë dënimin në institucione alternative, si qendra edukimi për minoren, spitale burgjesh apo qendra psikiatrie. Numri më i lartë i burgosurve shqiptar regjistrohet në rajonet e Lombardisë, Toskana, Piemonte, Emilia-Romagna dhe Lazio. Në Itali çdo burgosur i kushton shtetit 131 euro 29 cent në ditë. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për transferimin e të burgosurve shqiptar ende nuk është aktivizuar, por me shumë gjasa të parë që do të transferohen do të jenë të burgosur që vuajnë dënim të tyre përfundimtar, me prioritet femra dhe minorenët. Me një analizë sipërfaqësore rezulton se kjo është marrëveshje me kosto shumë të rënda për xhepat e shpuara të shtetit shqiptar. Kostet e një të burgosuri në Shqipëri arrin mesatarisht 25 euro në ditë, nëse burgjeve shqiptare i shtohen 2500 burgosur të rinj, taksa paguesit shqiptar do të duhet të mbulojnë një kosto totale për rreth 22 milion eurosh në vit.